këmbë me pesh 20 tonë ndodhet në kanjonin e matkës më sak në një lartësi 100 metra në bidigën, ndërsa nuk është i qëndrueshëm dhe në gjdo moment mund të bje në ujë. Kështu alarmojë sot drejtori i qendrës për menagjim e krizat, Stojan Qangelov. Se rabot za zakarpa ko është usporet prvi që një të informaci i kushtë të gjimame, Bëjtë për shkëm që si pas informacioneve të para që i kemi është i gjatë nga 6 deri në 8 metra kubë, ndërsa peshon në rrëth një zeton, mund të jetë më shumë ose më pak, por duke pasur prasysh se ndodhet në letërsi prej 100 metrash, bëhet fjalë për energji të madhe kinetike, nëse kjo shkëm do të binte në dikë. Fotografit janë realizuar nga termocentralet e evënës, ndërsa qendra për menagjime krizat ka kërkuar nga institucionet relevante që të gjende mënyra për të verifikuar stabiliteti i shkëmbit. Ova karpa se na ojë vovakva pozicija dolgo vreme, Ky shkëm gjendet në këtë pozicion një kohë të gjatë në ndoshta 10 ravite, por fotografit që i kemi marë nga termocentralet e evënës mund të vërehet një jo stabiliteti shkëmbit për çka ne si qender për menagjimin e krizave nuk kemi as informacione kompetente dhe as mënyrë që ne si qender ti verifikojmë. Drejturi qendrës për menagjim e krizat të se shkëmbi mund të qendroj edhe 100 vitet të tjera, por detyra e qendrës që a ja i menagjon është që ti informojnë institucionet për kase lidur me rezicet. Në se nuk ka vend për panik, por të gjithë duhet të jenë të kujdeshëm pra të mos përdoren varkat në perimetrin në fjal. Do të kitë vëzhgjim me dronë dhe më pas instituciones do dalin me masa konkrete.